Në komunikimin e radhës të 24 orëve për situatën epidemiologjike dhe klinike të koronavirusit të ri paraqes që në 24 orë të fundit vetëm 3 raste të dyshuara me COVID-19 janë testuar pranë laboratorit të virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. 53 raste në total dhe të gjitha kanë rezultuar negativ për COVID-19. Rastet kanë pasur shenjat infeksionit respirator dhe historik udhëtimi me Italinë. Në 24 orë të fundit në gjithë pikat kufitare toksore, ajrore dhe portuale, kanë hyrë 17.770 udhëtar dhe në bazë të surveancës së përforcuar është monitoruar temperatura për të gjithë udhëtarët. Në 24 orë të fundit, kundrejt numrit 127 të urgjencës kombëtare mjekësore, ka patur 1.539 thirrje për të cilave vetëm 38 janë diferencuar në lidhje me infeksionet virale respiratore dhe historik udhëtimi me Italinë. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale rekomandon udhëtarët që kanë udhëtuar në rajonet e prekura epidemike apo me transmetim komunitar dhe që kanë pasur kontakte me persona të dyshuar apo të konfirmuar me COVID, duhet të vetë karantinohen për 14 ditë. Gjithashtu rekomandon qytetarët që kanë udhëtuar në zonat e prekura të, nëse do të kenë infeksion respirator apo shqetësime të tjera klinike kundrejt infeksioneve virale respiratore, të telefonojnë 127 për të marrë rekomandimet e duhura. Faleminderit. Sa analiza janë në laborator aktualisht që presin të dalin rezultatet? Atëherë, unë sa po e referova, në 24 orë të fundit kemi pasur vetëm 3 raste. Në momentin e 24 orë që të ardhshëm, ju do të keni njoftimin për numrin e rasteve të radhës. Në Shqipëri nuk ka asnjë rast, asnjë analizë e cila po analizohet aktualisht në momentin që le flasim? Aktualisht, ju thash që janë testuar në 24 orë vetëm 3 raste. Zonja Tomini, ju thoni që të gjithë personat që kthehen nga vendet ku ka prekje të koronavirusit të vetë karantinohen. Ju vetë, dini se ku ndodhen këta persona aktualisht? A keni ju një hartë, një listë, që se këta persona rezultojnë njëse pas të njëse, pra, ju, a i dini se këta persona që i këtenë ku jetojnë, ku e kanë se të një adresën, a i një keni të skeduar? Atëre ju saktësoj në lidhje me atë që ka ju thatë, pak më përpara. Ne rekomandojmë vetë karantinimin të gjithë personave që kanë ardhur nga zonat e prekura epidemike dhe me transmitim komunitarë, dhe që kanë pasur kontakte me persona të dyshuar dhe të konfirmuar me COVID. Jo të gjithë personat e tjerë që kanë lëvizur në zonat e prekura, apo që kanë lëvizur në zonat që nuk janë prekur akoma nga COVID, po që janë në kufi me zonat që janë futur në karantin, sigurisht që persona do kërkojnë ndihmën të 127 për urgjencën kombëtare. Personat që vetë karantinohen janë personat që kanë pasur kontakt të ngushtë me personat e dyshuar dhe të konfirmuar. Dhe sigurisht, të gjithë ta persona që është rekomanduar vetë karantinimi, kemi një hartë geografike mbi lokacionet e tyre dhe po monitorohen në vazhdimësi nga qendra kombëtare e urgjencës mjekësore. Faleminderit. Partia Demokratike pak më parë ka denoncuar një rast nga një poliklinikë në Tiranë, sipas së cilës mjekët nuk kanë maska dhe mjete mbrojtëse. Atëre, në lidhje me fjalën që dhe task force-a dhe komiteti referon kundrejt jush, ju jeni në dieni që rreth 1.2 milion maska janë shpëndarë në të gjithë sistemin parësor dhe atë terciar në të gjithë nivelin kombëtar të Republikës së Shqipërisë. Dhe absolutisht nuk ka mangësi të maskave mjekësore në të gjitha hallkat e sistemit shëndetësor. Ju garantoj që ky element është i disponueshëm në të gjithë qendrat shëndetësore deri në nivelin spitalor. Për sa i përket videove apo elementëve të tjera shtesë, le t'ia lëm komenteve të deklarimeve të tjera, të cilat juve i keni marrë dhe informacionin. Dhe do të disinfektoheshin edhe mjetet dhe automjetet e transportit publik, po flasim për urbanët. Çfarë është bërë konkretisht për këtë? Atëherë sigurisht që edhe ky njoftim dhe ky bashkëpunim është në kuadrin e pushtetit vendor. Janë organizuar të gjithë strukturat që janë i përkasin sistemit apo sektorve të 3D-ve, dezinfektim, deratizim dhe dezinsektim, dhe janë në proces për marrjen e të gjitha masave për të hyrë në proces dezinfektimi edhe të ambienteve për cilat ju folët.